Hajde, nana. A keni flajt, a keni pushua? Po, mirë, mirë. Aj, kësha flejti, kësha pushua. Ti? Po, valla, mirë kisha flajt edhe unë. Kom pushu shumë mirë. Që e buka është gati, a ja? Po, valla, bukën e bona gati. E që doni që me njëherë pjashtroj. Hajde, bro, se do se do të më dalë më me jashtë me këshirë hajvanat, ja kanë me hangër diçka, jo. Me na po vje dhe me filmuar. Jo, që ka jam rresi, krejt gati i kam. Veç pjashtroj sofrën. Hajde. Hajde, po, ku gjaftë të Po, po, të me ka, po. Po, e që është, jo. Ma bëjë edhe ko, edhe sot unë. Atë na në bjeshk, po shje që shumë të ra. Ty be bo, bura ko e shine vetë. Një me, ftoft, sa dush ama, krejt punë të rafshti po. Po, Bok mirë. Faleminderit, bro. Deri. Babës, lumi aj që i ka kry punët me kohë, s'ka prit me e zanë bora. Ba, po, valla. E tash borën e këshirë me lezet edhe e shef jeshin e saj. Po, po. Punë s'kryon kor. Po, dimri i ka jeshin e vetë. Po, vllai. Po, në këtë dimër veç, a di qa lypët mas shumë ti? Po, smil. Pak, mesh, drum edhe, zoti hajde boft. Babës të hajmë bukë edhe shkojmë të hajvanatit se edhe ato kanë nevojë për bukë. E janë të lehta në sinxhirë. Po, unë i marrë gjoni që mi pi ujë. Me të rritë shtolla, e, në reqa i shymin, e banja venin gati që kur të vinë, janë hazër. Qashtu valla djali jam. Ndoni punët me babën tënd, se dhe ky u plak. Nuk shkon të bëj rimo. E valla në në plak. Që ja thinja shau po. Se ka Babës, onë gjithmonë kërkojna. aha. Kërin këto vjetë thinjat e tua, babës. Nëse këqyrë mjetë. Po në traktoni jam të shku edhe une. Po, po, a e po, mërë, e kish mlu bora bjeshkën. Po mirë, po e poshtë. Sa mos dhe ishte më që lulat këtë farë vokti. A ja, po, po, lulat jo, po. Thash me pas qef po, tha me pas nëzej dilli edhe naj dit. Jo birë, jo. Ma mirë që ka robur. Se e di unë e çka me nënti. Po mësu është ka dalë ka dole. E që era vjetë buhesh goti ma herët. Po, une kishe po mona edhe si vjetë janori pa burë, si kur vjetë që na i la amël. Po, duna me dol, me bo pazor do i shumë dikun se nuk kena bëll e nuk i dihet sa zgat ky dimën. Po birë, po. Del. Se që tash e gjonë shumë kollaj. E tregtarët që se ti lypin. Me pagu tre fesh ma shumë. A jo, be bo, pse dal tash kismet e gjuj edhe lirë bile ka me gjetë. Sholla e gjonë. Po që unë, one? Ua, mi dita ba, ta i lodhë. Mirë dita, macet. Po edhe pa lodh jo. Po ka jo pasë mësy kështu. Valloj, veç të poshe, do shta thash hajtë përshëndes. Po ka e nishti kështu. Jem nis me shku për pazor kismet, se A, bora bjeshkën e kish mlu kogja fort e knena kogja karo, e nuk kam i shumë boll për baktije, ku me ditë sa zgat ky dimën. Të pas ka zonë pak si vone bre djallë. Ushqimi gjithmonë blehet korrek e gusht. E tash e sapi pas ka me dalë shumë ma ndryshe e shumë ma shtrejt. Qashtu është qashtu, po mos u zatete me bobën tem rasisht. Me baban tanë, jo, nuk jam zatet, pse s'ka është puna. Jo, kur gjo boba mirë është, po ju qysh fjalët e njëjta për mi thuni. Si me pasor dhaj me t'i kallëzu tyje. Kur i thash po dal me këshyru shumë pazor, ani birani thash shko veç, sa vokti tash i shymi thash, shtrejt ki me pagu. Pa ai baba jot shumë mirë të pas ka thonë. E, Po ti këshyrë menoje, prapë këshyre drejtimin tand. Jo, pas jo tash, s'kom shka bëj. Më ka zonë vonja, po a bon me të vetë diçka ty? Fol mirë, fol, po. Gjithmonë thojnë i meçmi vet. Po je ka ma turbullon hesapin pak. Nëse nuk muj me gjet yshym n'pazar, a kishe mujt me m'nimu ti bile pak dej t'shplohet toka atje te na n'bjeshkë, se shumë ka ra. Baze të këshyrë ti njëherë, a po mundesh me kry punë e vegjete, mandej folim e shovim. Hajde meçme të mira. Ani bas, faleminderit. Hajde për të mirë. Fala babës bani. Faleminderit bas. Kumri. Nga e nonën. Qysh ti nja do dru shporetit se vijnë burrat se shumë ftoft ish jashtë, bile mos t'narthin kur të vijnë. Valla nonë po shumë ftoft ishte, porzi t'i mora do dru i lash qaty. Tash edhe pak që una i shti dol. Edhe baba jot u lodh boll, ka lodh ky dimër, veç kurrë nuk ankohet. Valla po oj nonë, edhe Idrisi gjithë ditën jashtë, si mos me pas dimër ai. Po valla, qashtu janë djemtë, veç puna n'kry rrin. Ishalla i run Zoti e nonë, se n'bjeshkë bajgi ftoft. Po valla moj bi, ishalla i run Zoti. Bo, bagëtia janë ngi me ujë, kanë pi mirë, veç kogja shumë kish fillu mu ngri uji, se shumë u bo ftoft. E di bir, e di. Po duhet ma shpesh me i këshyre me u kujdes për to, se dimën është. Kohës nuk i dihet. Bob, Ismetin e pashë sot. Po. Kogja i mërzitshëm me mu dok diçka? Po duhet me kanë i mërzitshëm se kur nuk menon me kohë, mandej e pagun shumë shtrejt. Po ti Bob, a do mi dalë n'ndihmë? A do mi nimu si vjet ajo? Kujt Ismetit a? Po de? Po ti e di fort mirë se çka baj une. Kur kam bukë për fëmijët e mi, dihet që kam me pas edhe për mikun. Ah, i mjeri me ça kam rrit. Krejt rritin djem me jau hjek gajlet, unë kam rrit me m'i shtu gajlet. Le që na la pa yshym e pa harq, po tash duhet m'ja bu gajle edhe zjarmit. As dru s'i ka bu gati, as i ka afru, e le mo m'i shti mrena. Po unë kam faj që ja boj gajle, që s'e lo ato m'u mërdhi. Ai s'e kom nijet mo m'ja bojt gajle. Le të mërdhihen more. Po ka e nisë o ba? Që, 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 që. Do me donë bjeshkë pak, a? Vallaj me thonë drejtën dola pak. Deshta me shku te ky katuni nalt. Vallaj bas me thonë drejt. Ti s'i ki pa të mirë, po ka ma keq se ti. Janë do familje me thmi të vogël e me pleqe. Pa shkoj t'isha. Mos ka nevoj me nimu naj sen. Ajo të po, dimën i fort ka mojtë. Po, valla bas, po. Ka nalt shpia që janë me gra e me fëmijë e me pleq. Po ka edhe shpia që janë me burra e tybe pa men n'kry, e pritin dimnin me dur në xhepa. E bre bac, ma qite gazën. Fjalë me ven, po... Me sop dikur ma gjujti këto ti po. Jo be bas, s'jam tu ta gjujt kërka vallahi po për veti po foli. Tanë verën boba, u munu i ngroti edhe më ka fol boll me mledh harxhe me bo diçka. Une hajt thësha se ka vakt, hajt se ka vakt. Erdh bora më zuni durt në xhepa. E le që kom met pa harxh për shpi, po edhe për hajvanot s'kam. Që tash po dohet me ngo nëpër bore me dole me lypë çare. Bac, këtë në herë pleqtë në të thëshin, kur të vinë ment, i kinë dhent, t'ish djegës poshtë, I gjon ment, po kur kthehesh nalt, bavaki mo, s'i ki dhent. E, be bac, mirë e ki. Më ke dhonë gajret, tej që aty. Je bre bac, ty be më pa të dhonë gajret për këtë punë, heq. Sa herë të ka thonë boci, çu shko te kooperativa, merre harxhin, merre drithin, merre ushqimin, çue në shpi. Te nërhije. Ka vakt, bac. Tasht, a pe sheh, dimni erdh. Flejshe. E kështu, bac, të më falë se du me shku në naltë. Te këqyri, për e me mos ka kush nevoj për një. E te, bëjna qare veti tasht. Po bac, i lumi ti për veti që i ke bo senet e ki vakt me dole me kqyrë kujna me nimu. Hajde të mirë meq. Hajde zoti qare ta boft. Që kjo është, kur në ngën, mëse nga fshnanë, ki me ngu njerkën. Qysh kalut o babë, a u lodht? Valla dhe pa lodhë jo bi. Dimri nuk është i lehtë, i ka edhe hujet e veta. Ulla është ngri, ftoftë i madh, njeri gjallë nuk lun. Atje te stanët nalt, uji ishte ngri. E nuk është bash lehtë. Ti vlla u lodhe sot. Ty bej motër boll. Qaq jemi lodhë që as frymë s'na të mujtë mu ngi. Po ti që s'priton, më na e bon ka një çaj të nxehtë. E unë e di gjysh ma lehtë, ma i ri, po babave ka pak ma shtirë. E që s'priton më na e marru ka një çaj të nxehtë se. Koxha ftohtë vallai. Po duhet me rujt pak veten se mos po na del naj telashe mu smu n'këtë dimër e kush shkon n'sherr n'këtë kiamet. Jo jo vlla qashtu është. Qetash po shkojmë ja mush ka një çaj. Hajde. Hajde s'prita. Oh. Ha bir, a gjete naj sen, a more naj sen. Vallai bob, pak e hiq gati. Veç do mille morra edhe ai s'na mjafton deri në fund. Po qysh bre bir, edhe me mjaftu. A bukën thatë dojna me hongër a? Jo be bob se dal kismet nesër e gjej. Se sot u vonova e kesh veç te te ky katuni poshtë, te Zadruga qëty thanë kanë pru. Po ishin helm shtrejt. Jo trefish, po dhetëfish ma shtrejt ishin. Oj mjeri ti për këto men që i ki. Për te Zadruga isha shku vetë. Unë e di që te kjo Zadrugë dimnit shkohet veç për zër. Për harxh shpije duhet me shku në sheher. Shkoj be bub. Shkoj nesër dal herët e drejt e në sheher shkoj. E pash plakin e katunit e u mërzita shumë, se m'boni hor. S'un e kshyrsha në ftyrë. E mor vesh edhe ai që kena met pa kurgjo, pa harxh, a? Po, po, jo nuk o punë që mshefet. O dasht bile mi kallzu ma herët e m'u gjind diqysh. O, more mjeran, more mjeran. Dej të blejsh harxhin ti, krejt katuni e krejt nahija do me marrë vesh. Që ma nxinë ftyrën krejt. O bir, që ke çu kaq herët? Hala toka ngrit, pse s'flejsh edhe pak? O jo moj nonë se nuk kena vakt me flet. E shku gjysa ditës gati. Do të me shku mi nrejt gjon, e mos t'hupi kohë ma shpejt se kam me shku edhe në sheher, më kanë met do sene pa i ble. Bash t'i kry punët ma herët. Ani bir, ani, po, a di çka? E kom do ujë nxehtë, e po ta mushi një shishe, e shtin dikun të ma nxehtë, se udhë e lartë, edhe i nxehnë durt ka njëherë. E mësu më rrite i shkoj që atje. Pa jo, benasha ka unë nxe një shishe ujë. Një trohë si ta hece e ftofët më njëherë, e ta veç më bje me bojtë për srani, pa djava. Ja, ja, s'ftofët, prit se që tash po ta pje, prit. Ja, ja, ja. O, vla, që e që gëtarët, ka e të shku? Gjë moshe, gjysh më herë gjysa ditës o shku? Flej ti, flej. Hajt, hajt, o vlla, se të pas kanë hi tutat e dimrit. Pa ani çka je tu bo këtu, hajt ec. A je tu menu ala, me shku a jo. Po jo be tu shku kesh, po nona më nali. Me marrë një shishe ujë me veti, udhë e lartë e i nxeh durt e ftoftë e. Kishte prit nonën dhe i del. Qysh është nana që tash del me gjygim, edhe që të në me marrë gjygimin me veti. Shka ban, djali nanës. Po atje, dhe me Liza një era. Se janë fëmijën me lujtë me muë të këto. Që asë në borë që tash e shesh ka në ftoftë ti për i me. Djali nanës. He, ik. Ja, unë është mirë me tyje. O, biri nanës, a i ki vesh ato donët e gata? Ka të bëjë mrena! Vesh i dy parë se Ha të kallzën e tyje. Thij, fëmi. O, Ismet, O, e drejt. ka i të shku, mor? Si shi? O, Allah, e qe be më nis. Mujsha me dal dej në shehër në pazar pak. Hajde, hajde koft. Se kesh të thonë, ishalla be nuk bje burë më shumë se që kaq, se qysh e ka nis. O, e luj të luj. Jo në mend krye si kam. Se që ka bo vaki është është? Qysh bre çka ka bo vaki. Ti aj të po që jam eci si pula pa kry. Si jam të ditë kam jam ojt. E ra kjo burë e më xuni pa pregadit kurgjo për dimën. Tash po lypi qare, po s'm po gjej kërkun. E, tash e pas ke knosh krejt. Ti bem kallzej baba diçka, po. Ti mërë burë. Me so men krye me lanë shpijën, thot, në këtë dimër. E, hajde mos zgotë muhabet, se jam këgja për gut. Shkoj dej qytet e mos po gjoj naj sen me ble se s'o bo ma vën. Po ty be shoq, unë e pata bo plan me shku ma vonë. Në shehër, po masi ke tu shku ti, po vi me ty bashkë, shkojmë, unë e s'kam forcene me ble. E shat kish tjetë një maj, vim bashkë të knena. E po, bofsh hajr, po hajde nisëm pro, veç tu kisha lut, mos më bën hor udhës, Se veç ta kaloj qëtë krizë, se mend janë të më dalë. Po, shoq, jo bre mos u bë marak, se s'folmi për këtë temë, po veç hajgare bona pak, po hajde hece mos hup mi kohë. Hajde se veç sa vjet do bë ma ftoft. Çka bon oj gru? A e ki ndërmen me dalë jashtë ti qa jo? A veç mrena do me nejtë? Ai, pse me dal jashtë? Me thonë që baba e nona më kanë met jashtë e po dal pi lypi, a? Ai. Po dil pak jashtë nija erën borës se bora edhe të forcon oj gru. Jo me nejtë veç mrena. Jo ty be s'të forcon hiq, veç të lodh ma shumë. Po ça bënit ju? A i ndreqët gjonë? A kqyrët për ujë, a ish ngri, a ça ish bo me ta? Shkum, shkum atje oj gru, po drejtën me thanë qaq më shumë i kemi mshu atij akllit, thash do ta shpojmë tokën. Nuk u thajke edhe nuk u thajke. Pak ujë qaty sa dul prej akllit sa me e çu bagëtive aty sa me ble kohë. A bash krejt krejt koka ngri a? Krejt ishte ngri. Po ti s'ke dalë jashtë, se je bo si ato arushët, me kqyrë qysh a puna atje jashtë, me borën e me akllin. Po le atë punë Allahin le. Zor kena me kalu ki dimër. Veç hajr ishallah. Hajt se ja dalmi diqysh oj gru. Ushqimin e kina siguru. Veç kohë mas kohe dalmi jashtë bagëtisë sa me jau çu ushqimin edhe rrimi mrena që nxehtë e kena. Po drejtën me thanë gajlen jam tu ja bajt Ismetit edhe familjes atynve. As harxh nuk kishin, as pare nuk kishin, as kurgja s'kishin hiç. Nuk e di qysh kanë me ja qit fundin këtij dimnit. Valla boll zor për ta. Tash zor edhe me gjet, plus edhe jon shtrejtu. Po, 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 po. Ishalla Zoti ju nimon. Ishalla bro. E more shoq. A pe sheh që asnjë punë e shtirë nuk është. Veç tu hecë. Po bora dhe ftofti, takatin po ta hupin. Bash po të lodhin. More për takat, s'pe kom gajle. Veç ta kapërcejmë këtë dimën, shnosh e rahat. E lodhjen, po ja bëj hallall. More shoq ti, kurgjo more s'kishe, as gjysën e seneve nuk i more. Thuj se dur thatë u ktheve te knena. Çka banë burrë, që të me kalu këtë dimën? Po hajtë bre se shkoj apet, po më shkoj koha tu kshyre tu vete, edhe s'pja di renin qaq mirë. A e pove more, shumë more qenë shtrejtu senet, bash qashtu shumë tha baba. Nga shok jem, Na jena jarana t'vjetër, e nuk ki nevoj me majtë mshef kurgjo. Kallzom, burrë, mos me te keq, për pare nuk i bleve senet, se njime shtrejt ishin bo boll vëllai. Valla, boll më ke ngushtu, po qashtu është. Po, shkoj te kshyri te shpia, nashta ka boba nanjë t'skejune, najkun e dal tani apet, e marr naj sen. Po, shoq, a ka, a s'ka? Ku me ditë e kanë qillu ati? E, ça do të bani tana, qysh do t'ja delni? Po, shka me bo, vlo? S'ka, s'ka. E kapërcejna këtë dimën diqysh, hamë ma pak. E ishalla, po mushem men për vitin qetër. Po ngom, shoq. A të foli unë me babën, e ai gjindet diçka t'jep, sa me ble do harxh. Ai s'ka shumë, po sa me kalu këtë dimër diqysh e, nashta vitin tjetër mushesh men. Jo, jo, vlo, mos u ngut, të foli një herë me babën, unë ta kshyri e tana, si mos ka vije lypi te ju. E, faleminderit shumë se tash jom bile pak ma rahat se e di që bile kom kujna shkoj i kërsas në derë. Po, ane ti këqyr. Unë e një mend nguci ka pak, po na jena jarana t'vjetër e. Mos u ngushto ti. Ane, ane, po hajde hecëm se koxha ftoft me nejt me një Hajde se vëlloj ftoft. Po bre bir, po, tha boba vëlloj, që dimnit nuk blehen senet, se krejt kanë mu shtrejtu. E tash vonë është. Po bre bo, po, Pe di tash ndodhi mo, shka me bo? Hajt se gjinmi e bojmë çarën diqysh. Na me dek tash a? Jo bobës, jo me dek. Po me hongër. Hajvanoti dujnë me hongër. Ku kemi me gjet tash? Bob, mos ke do naj pare unash se ti ki marak mi lon dëna për qusha. E kismet, pranverë dal punoj unë Jap zor pak ma shumë e kejt i kthej në vend vetin. Jo bre bir, jo. S'jam ka e boj gajle me pare unë. Se me pare turshi nuk i shti. S'e kom gajle na i kthen ajo. Po nuk kam mo. Krejt çka pata t'i dhash. Ane, ane bov. Hajt se gjinna diqysh e ja bëj çarën. Që që? Gjinna. Qysh more gjinësh? A do, mos po do me dalë nëpër katun me ma marrë ftyrën. Mos gabo me dalë me lypë najkon se kryt ta hjeki. Jo be bob, jo. Rri pa gajle ti se kam edhe unë njerëz që ju kum nimu e ju kum dhonë pare, më kanë borxhe. Po ngo e kam një shok në shehër atje që i kom dhonë pare borxh, bile edhe ka marrë te na bakti veresi. E shkoj te ai e nashta ka e gjinmi diqysh. Mos kqyr me bo naj marri. E mos ni naj fjalë nëpër katun që ke lyp pare. Jo be bob rri rahat, se nuk nin sen, nuk të këriti unë e ty mos të nin. Mirë se ke ardhë, bacë. Mirë se ju gjeta. Qysh e keni punët, a jeni mirë? Na, mirë jam. Shyqyr, shyqyr. Dojsha me të vet, anej ka bjeshkët nalt a i kanë hiç a jo. Shka i kanë punët, a kanë nevojë për naj sen. Po mik, ja bona bash qashtu qysh po e thon. U çova e shkova në bjeshkë. I pash. Me thonë drejt, do familje nuk ishin edhe keq. Ato valla, koqenisht. Do janë veç fëmijë pleq. Koqi ju kishin afru senet. E. Mi thonë drejtën, ata katunort aty, koxha ma kanë nimu, edhe ata. E dishka, dishka, ju banëm ushqime për njerëzit, për hajvanat. Ma merr menja që këtë dimën ja dalin diqysh. E zoti, ty sevap ta shtoftë mik. Koxha mirë të kujtu për këtë punë, se beli beli halli ishin kon të. Inshallah ty zoti ta shpërblen që ke dale e ke kry punën. E besoj që vjen koha kurkush prej atyne që s'ka nevojë ma me ndihmu. O babë, ishta me të kallzu be diçka. Me Ismetin kem sot në sheher. E doli me marrë do harq. E vallaj me thonë drejtën ai as gjysën e senu nuk i marr. Edhe ishin shtrejtu, ishin bo t'zejer sena, s'po prekshin me dorë. Ati ardhke zor me më thonë, po ishin met pa pare, po ishin shumë ngosht. A kishin mujt, me ja shtri dorën me ju nimu pak, bele qet dimër sa me kalu. O djali babës. E di fort mirë situatën. Edhe unë jam për me i nimu. Po e kam menu këtë punë. Ne ta lajmë njerë të shofim që do të baje. A do të lazdrohet dhe të shkoje poshtë e naltë. E mandej e shofme. A ja shtrim dorën a jo. Ne ta shofim njerë që po të kalon me atë lazdrumën e atij. E kur vjen koha ja shtrim dorën. Se me ja shtri dorën tash, ndoshta i metet shprehia atina. E mendon se gjithë do të me i nimu. Mirë e ki o baba vëlla. Ti e di ma mirë, je rrit n'bjeshkë këtu. Po ma heke një gajle, mirë e ki. Babës, ti si shpesh po shihesh me ta. Po kur ta shifsh që po në e kanë put ngusht, atëherë kallzom, ja shtrim dorën. Po ai duhet me di se nuk duhet me prit gjithmonë veç prej dorës tonë. Se kjo i metet shprehi. E ai ka me met sakat. Ne të mësohet njëherë e për gjithmonë e ne ta majë shpijën e vet vet. Valla bre mik, fort mirë i the. I the qysh është drejt e qysh do të mi thonë. Miko, qatë porosi që ma dhe ti mu, unë i kryta. E kështu që mu ma dhonë leshja që se ti ta shkor tash dimër. Ki drejtim, ki drejt. Isa. Isa, Isa, le episodit. O mik, e mara, këthau se ftaftë e kom. Jo, mërë mik, jo, jo. Është si ma vllav bile. Po të përcjelli deri te dera jashtë atje. Hajde, hajde. O mik, e se po ftëf është najka. Jo, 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 po të përcjelli deri te dera jashtë atje. Ani, ani veç, ka porositë aty kush për një farë muhabeti. Po, sa sërani me bo këtë në hodnik. Hajde, erë likoft. Pa, paska zor edhe naj kush tjetër, a? O, ju, ju zor, po, me thonë drejtën ka ba me energji e me orë mëse të ti për qikta unë. E dhe që farë s'kam qef më përzi, po, 3-4 herë ardhë, aman shka. O mik, faleminderit ty. Edhe nuk ka kurrfarë të keqe prej kësaj punës. Mirë që ke marrë përsipër ti e të kanë çu. Po, ne të kapërcej këtë dimën, ne të vjen pranvera, e kadal kadal, ulmë, folme, e kshyrmi këtë punë. Valla me bëlli me që mi. Shyqyr që nuk kërita me orë kajsile për këtë punë. Po jo bre mik, se as ti nuk koritesh me këtë fjalë, Pas unë nuk koritna me kësi fjalë në teme. Po, ne të bajnë sabër deri në pranvere, ja lidhim kryt kësaj pune. Po, mik, qashtu pja bojmë? I ka nëse ftat, Hajde, hajde, po të përcjelli deri te dera oborrit atje jashtë. Ku metët bre ju? A s'mi e vjen marre? Musafiri shkoi ju, jo me dalë me përcjell. Pa i ty be, nuk deshmi me të pengu. Jo janë nisët edhe te dera me bo muhabet. Çka thojke? Shiko, ti përzuna mësitët. Mos luj bre ti njeri. Po çfarë mësit një Allah hilen këtë farë kiameti? E hajde de. Që besa u çudita edhe une. Na nuk dihet a dalmi gjallë prej këtij dimni, e dikujt i shkon menja me na çu n'mësitni. Turli farë njeri ka në këtë tokë. Po, ty be. Muhabet. A me qikë, shka ma ki varë buzën ashtu, u mërzite, ha? I thash në të kapërcej këtë dimën, kismet ka pranvera sa të nxehet koha e shofmi këtë punë. Jo bab, çka po fol? Çka kam u mërzitun për fjalët edhe vendimet e tua? Ah, çika babës, kush je ti, kush je ti? Ec këtu. Ec më rushmi e babës. Ec, ec. Hajde, hajde himi mrena, hajde. Hajde se ftoft u bo me këtë dimën shto. Moti pak së Ja, qysh e ngushton çikën, ku, krejt budall është. Ja, ky dimër do m'ja marrë mend krejt. Zot runa. Po dalë me bub. Ka po shkon? Nale, nale. Po çuna bub, po shkoj deri në shehër. Shkoj te qaj shoki ta kqyri mos. Po muj me ja marrë naj pare naj sen që ma ka borxh. Me marrë naj shëma naj harxhe diçka. Ani bir, ani, shko. Veç mos bën naj marri. Se boll na ka dol zoni që jena met pa shumë e pa harxh. E tash më na dol zoni që jena met edhe pa pare. Jo bre bob, jo. Rri pa gajle. Mirë, mirë, mirë. Shko. Po mos nxen vunja. Se tash dimën. Jo, bob, jo, mos u bo marak, hajt se nuk vonohna shumë. O, puna mor juve. O, mor pa. A u lodh. Puna mor. A dhe juve e paska bo dama? Po, pa, pa. E, po dhe baj. Bora qëtu i ko. Duhan, duhan s'pas ma, se ja kësha qitë ka një, po... A se s'është nevoja? A ka nevoj me ju nimu naj sen? Jo, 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 e rregullum, ka fundi është ma. Po ti shë e ki punë, e mirë. Po ti be na me pas? A ne e ka ju, a që nalta ka ra, borë heqo jo? A u bas, e një dy hera tri ma shumë se këto. Atje e kam lu krejt. Po ti shë e ki punë? Vëllai me pas, me thonë drejtën, jo bash mirë. Se ra kogja borë e madhe e na zuni pa pregadit hiq. E ti be krejt për faj temin. Se dimni nuk ka faj këtu, e ka voktin e vet. Ismet, na kena fol me babën. Baba, po do me ju nimu. Po kallxo shok jem ti, për çka keni nevojë ma shumë. Edhe ta kalojmë këtë dimër, ta na dimrin tjetër është ta mushësh men. E se prit qështu mo. U e drejt, me thonë drejtën, unë e kam një shok në qytet e ja kom dhonë kogja do pare. Po nuk e ka vodën tash me mi kthy edhe vokti sa me lyp borxh. Po Mujsh ju me m'nimu deri në pranverë e ta na kismet si të m'i kthen ai, unë ja bi menjëherë. Ngo bir. Edhe ashtu e kisha në plan me të nimu. Se na si shpi bashkë me djalin i kena menu do punë ma herët. Para se me na zanë bora. Grun kemi. Bylmet kemi, misër kena. Po t'jap diçka edhe për hajvanatin e juva që me ju dhanë me hangër. E mbasi pase nevojë edhe për pare, po ta shtrim dorën. E kur të kishe, Na i kthen. Faleminderit shumë o pasi marrem. Se dimnin pe kalojsha. E kismet, si të më jep ai borxhin, kom me ta kthy me emën Zotit menjëherë. Edhe ato kejt kom me t'i pagu me bilmete me kejt me çmim dimnit. E tash e prishe me ka krejt. Na vendosëm me ta shtri dorën me të nimu. E ti kur të kishe me mundësitë e tua, veç paret na i kthen. Faleminderit shumë o baci Muharrem, e Zoti ta ktheftë me të mira ishalla. Po mirë, Ismet, a shkojmë te stanet poshtë, se atje ka pak borë. I ngarkojmë do isheme e do dredh për bagëtitë e tua nalt, e mos hup kohë, se nashta ki me shku edhe shihë të vi me ble naj sen. Hajde, pra po nisëm menjëherë. Hajde. Hajde, baba. Hajde, baba, sas. Lum nona, a po çohesh me kqyr qato pita a jan pjek se jam lodh. Vijnë burra që tashti lypin bukë janë omtu. Po moj nanë, kam u çue, hiç mos u bëj dert. Bile edhe të shkoj ta marr do kos prej atje se u ka ftof, nashta u ka ngrije, edhe ta afroj nga shporetit. Ani valla, mirë ko ke kujtu se ty be pasna harru krejt. Qa po shkoj më? Edhe nëse janë pjek lej qaty ngat furrës le ti le të rrinë nxehtë. O bob, qa ki bre shejtëm nejtë mërzitshëm? Ishëm banëm, miell po, bilmet po. Po bre po, i sigurove. Po marrja e madhe. Po të thash bre mos me marr, as pare, as harç në katun. Ani te ata. Po jo be bob, unë shkova Idrizin me thirr, me shku bashkë deri në qytet, me shku te qaj shoki, po ata më nalën, e bile me zor m'i kanë pru përpjetë, se s'doshta me jav marrë. Të thash hajt bilmetin edhe millin pe marr që mos m'i pagu 5 fish ma shumë që tash. Po i tybe edhe porët, mu pek baci Muharrem veç kimi marrë, tha, mos u en, tha udhëve te poshtë përpjetë në këtë dimën, a mund t'jep kejt, a s'mund t'jep, tha, kur të mujsh mi bo mi kthen. Po, po, ata janë burra, s'um habit kjo, po ku met burrnia jote? O bo, Mos u bë merak, se unë ju thash që faji është i jemi. Ti nuk je korit këtu kurgjo. E qysh e kom bo unë edhe e boj tash. I dal në krye diqysh. Po, mos u mërzit, hiç mos tani. O, ju lumshin dur se boll pite t'mira kishit bo. Pa i ty, be kësaj here s'ja kisha pas qëllu hiq. Po jeni kon të lodht e ju kanë dokt mira. Ne si ju paçin bo mirë. Vallahi moj non, ma të mira mos kanë qysh dalin. Durt ju lumshin se boll t'shijshme ishin kon. Hajt hajt se nesër gatuj une edhe e shifni çka o keq e çka o mirë. Ah kush je ti çika babës kush je ti o pashoni zot kjo shka do koft me nis me ndreq e di se ka me dal mirë. Edhe tu e kshyrë bre nanën e vet, tu gatu kjo, e di se ka me dal një sen i mirë. Qashtu qashtu halete ti, e nesër kur t'i djeg pitet, ha pitet djegta na ti. Po ni t'i djeg e pasha zotin se edhe djegta i hapi çikës teme. Hane hane. Jo, po ti bo mangu se çikën. Kshyr ti se edhe koha është tu të kalu pak. A e ki ndër men m'u martu a jo? Jo, E ni të shërbeje pak, Edhe çikës teme e gruja jote. O jo vëllai bab, unë nuk martona pa e përcjell këto. Hajde de. Më ma lodh kjo nuse mua aty a, nusja jem veç nonës edhe ty ju bën hizmet. E kjo si bi kur të vjen, mundet me hongër naj drekë pi saj. Jo, more. Ju sa i mençëm djali. E more vllau jem, une nuk e luj kamën për qëtu, Pa e lodh atë nusen tane mirë, me m'i shtru do darka, do dreka, do saballëka. Po, po, e që moj me të qysh, ja. Ta me lodh mirë. Aha. As ta ke po, bile. Jo, vëlla, për te nusja pak ma ka dale. Se aja ka me konë këtu edhe si qika jonë. E jo m'ja shtre zullumin krejt asojna. Edhe na kena m'ja nimu. Qa është të nëmë? Kështu, kështu, kështu dhe hala pa ardhë nusja po ju dhimet. Une që po punoj, s'ka gajle, a? Apet baba po ta ruan shpinën. Se me met për këta dyja. Këta e kursejnë nusën e re që paska me gjetë, ke, krejt punën ka me ta lanë ty përsipër. Nesër mos nesër prap ti dush me gatujt. Qe, që që ki vlla jot ta menon të keqen ty. Jo, bab, qetash e poshtë qysh koka puna. Unë nuk thash ashtu, po thash kur vjen nusja krejt kena mi nimu. Krejt punë bashkë kena mi bu. Po valla, u knaq tu ba hajgare me babën. Jo valla bise, pak si zor e kanë me ba hajgare këta dy me mu. Po veç jam të lëshu të dytë me kullot, shoh deri ku do të shkojnë. Keshu, keshu. Keshu, keshu ti. Pije çaj, pije në zero. Valla moj qikë, edhe ti krejt ment e babës tënd ja ke marrë. Po mirë moj gru, këtë çikë me mu e ke ba, s'i ke ba me kojshit, dihet që mu ka me m'ngajt. Mirë se keni ardhë. E më bëni hallall që në këtë ftoft ju nxjerra me ardhë në konak temin. Po po ta qef me pi kaj kafe, E me ju faleminderu që më keni gjetë në këtë dimër. Faleminderit të rrit nera. O... Të rrit nera. Nuk ka pas nevoj me ba që ka është madhe kërshi. Për qëta dhe du të mu gjinë me zveti. Najherë kur keni nevoj ju, na jau shtrim dorën. Kohës nuk i dihet. Najherë na kemi nevojë, ju na i shtrini dorën. Bac, faleminderit për tije, se na ke pshtu edhe pej dimnit, edhe pej të koritmës. Edhe ti Idriz, faleminderit shumë se më the vetë e u bune sebep e na pshtuve në këtë dimën. O, shok jem, shyqyr që jena me u gjinë njëni tjetrit në këtë kohë të vështira kështu. Bac, qëtu e ki krejt borxhin, për tëna senet. Po jo bre bir, se nuk është dashtë me ngushtu, edhe nuk është dashtë me ngutën. Kur ti kishe ba, mi kishe dhanë. Jo, bac, nuk jam ngushtu hiq, se të pata kallzu që E kam një shok në sheher atje më ka u borxh koxha shumë. E kesh një ditë me morr diçka me ble në sheher, e ish kon tu më kërku ai se kish morr vesh që kne ka bjeshka ka ra borë shumë e koxha dimën i shtirë, e më takoi e m'i dha m'i kish bo krejt paret, e si erdha në shpi, i kallzova bobës, thash po du m'ja kthy borxhin, edhe ky qëto fjalë m'i tha, tha, menjëherë ktheje sa sot mujsh ma herët. Po jo bre bir se s'na kanë hi ditët në thes. Dimni është i gatë, nuk i dihet. Si ju me i majtë këto pare, si unë me i majtë. Mandej unë të kallzova se na kemi bilmete, grun e misër e me bollëk kemi. Gjithmonë që na ka tepru, e kemi shpërndajt nëpër familje. E ju kemi nimu krejt katunit kur kanë pas nevojë. E krejt na his, e ku mos me ju ndihmu juve që jemi kojshi këtu mes veti. Faleminderit prej juve. Po je tu m'ngushtu që besa. Hiç mos u ngushto mik. Se ajo e kanë e shkrume për juve me jau dhonë. E hallall ju koftë. E të kisha lut mos ma prish ma shumë. Zoti ta shtoft. E ishalla i mrrin hamoret e mretit mi pas. Faleminderit mik. Zoti ju dhashtë krejtve. Amin ishalla. Bac, merri ti paret e tua e t'jem ma rahat une, se ti e di që me i pas borxh dikuj As gjumin rahat s'un e bën. E ky dimën shkoi gati i bekumi e ta kapërcej pak ma rahat e mos ta di që i kam borxh dikuj. Jo, bacit, jo. Une paret nuk do t'i marr. Se. Dimnit të kësaj fortune nuk i dihet sa zgat. Po, dosha me thonë diçka tjetër. Edhe ngo mirë. Këtu nuk është me rëndësi parja e borxhi. Po shumë me rëndësi është mësimin a e ke marrë. Nëse ke marrë mësim diçka prej këtij dimni, ti tanë jetën ke me kalu pa gajle. E nëse nuk ke marrë mësim prej këtij dimnit, duhesh me ditë se secilit dimën, ke me ia majtë gajlen borxheve. E të lumë goja o mek, e lumë unë që të kam ty. T'u zgat jeta me bollëk, qashtu qysh e ki mendjen e zemrën. E ti o bir, maj men mirë këto fjalë, që t'i tha, se jetës nuk i dihet, sot jam, nesër s'jam, se qera sene vijnë e shkujnë, a mësimi ka me t'u desht për tanë jetën.